si fëmijë gjithmonë e kam pasur ëndër me u bë një sportiste e madhe dhe suksesshme. Mirë po realisht që vjen dita unë me u bë legjendë e shtetit tem, e popullit tem, pak sa e pa imagjinueshme. Ka qenë hera e parë edhe e vetme që kom mendu me lënë gjithën, me lënë sportin. Doktorët thëshin që ki bo mjaft për Kosovën, ka ardhë kua me mendu për veti, për shëndetin tëndë. Një farë formë, doktorët e përfundu në karjerën tamën, në qatë moment. Po aspektin psikologjik e kom pas shumë të fort, edhe kjo ka bo që në Rio me triumfu, me marrë medaljën e ardhë. Pas to, kjo s'ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e vështirë, kështu që... Mu ka dasht me shku të neuropsikiatri, kom qenë me terapi të rëndë. Jo mësu që para familjes, sidomos para prindve të mi, me qenë gjithmonë stoike. Jo mbyllë hermetikisht edhe s'kom dasht me i pa njerës. Arsyeja ka qenë që kom mendu e kom pas përshtypjen që kom shkatru gjithçka. Që respekti njerëzve ndaj meje s'ka me kun më i njaj. Që me linda në sytë njerëzve nuk është më i njajtë.